Unë personalisht një 80% e përkra lëvizjen e Albinit në njërë absolute, edhe pse konsideroj që është një lëvizje shumë e vonshme, absolute e vonshme, por në njërë absolute përkra marveshjen e Rambujes. Pra edhe Rambujen edhe vetë vendosin. Unë i takoj një grupacioni që në opinion konsiderojmë si radikal, për që faktikisht i takoj grupacionit shumicës shqiptarëve të Kosovës se janë realist. Unë di një diçka që është shumë e dhimbshme e shumë trishtuese, që zërat e vonshëm në Kosovë aktual, e që nuk e kanë ngritë zërin për menjanimin e kraut luftës direkt pas ardhjes të UNMIK-ut këtu. Këta zëra duhet spari të kërkojnë publikisht falje luftarëve të lirisë, ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe gjithë atyre të cilët e rrotullun për 360 shkallë historinë e Kosovës. Kjo e para. E dyta, Kosovës i ka mungu historikisht dhe i mungon klasa politike dhe klasa intelektuale. Në dore keni pasur të zgjidhni klasën politike? Urdhëro? Në dore keni pasur të zgjidhni? Neve fatkeqësisht nuk i kemi pas në dorë, as nuk i kemi në dorë, sepse zgjidhjet janë të manipuluara nga administrata e UNMIK-ut dhe e OSB-s. Ka qenë OSB-ja... sistemi keq i zgjidhjeve, po, ka qenë dhe, një sistemi keq dhe, proporcional që janë zgjidhë partijit e jointi. Po se shpeme nda frishin punën e në Tiranë, kruan kohën shumë për. Ramushi e din fare mirë, Ramushi e din fare mirë që ka qenë me listat mbyllura, që po ta përkthesh në gjuhën Shqipe, do thot të zgjedhësh njerëzit e paftyrë, deputet. Sepse neve nuk javë kemi paftyra dhe nuk e dim se për kënd kemi votu. Kështu që Parlamenti Kosovës, kur Ramushi është këshiltari në Gjadocit, nuk është parlament, po është një sallë ku deputet flasin vetë me vetë, sepse s'ka absolut kur farë force vendimarse, edhe këto rezolutat janë thjesht lojra, lojra për ta mashtru opinionin. Po si ka mundësi, ka shpak besim keni të rezolutat? Dhe vetëm ta përfundoj mendimin. Po. Administrata e UNMIK-ut që 6 vite në Kosovë ka bashkëpunu me njerëz të cilët kanë qenë për rikthimin e Kosovës nën administratën serbe, sepse ka qenë pjesë e projektit. Dhe të gjithë ata njerëz të cilët kanë folë shqip, kanë mendu shqip, jonë menjanu dhe menjanuan. Dhe turpin matë malë që ka bon miku me ose ben në Kosovë, ashtë cenzurimi dhe kontrolimi i medjave. Ashtë turp për media tona elektronike që një debat tilë që Top Channel vjen dhe e organizon në Prishtinë, ne kur nuk kemi mundësi dhe hapsirë që ta bëjmë në televizionet tona. Ka qenë një urdhres nga Bob Gillette, urdhres, kur të mos flitet për luftën, kur të mos përmendet ushtria qlirimtare Kosovës, kur të mos thuet që shqiptarët kanë pas një histori të lavdishme, sepse e din fare mirë UNMIK-u, OSB-ja, grupi kontaktit që shqiptarët ushtrinë qlirimtare të Kosovës se kanë Bibel dhe Kur'an. Unë po ta them me shumë kompetencë që në një kurs diplomatik mu ma shton personalisht nga përfaqësues të OSB-s që ju duhet ta konsideroni UÇK-n si terroriste. Po UÇK-ja ka ndryshu historinë, prandaj jemi ku jemi dhe negociatat cilat do fillojnë, po e përfundoj, neve nuk kemi besim sepse kjo klasë politike na ka rrit që po erdhëm ne në pushtet e bashkuim Mitrovicën, nuk e ka bashku Mitrovicën, kjo klasë politike ne ka bën 1100 rrena. Prandaj neve nuk ju besojmë për kur varë negociatash sepse janë total 100% rranca. Kaç? Nuk ka besim, nuk pa, ka besim fare. Është një model. Po, ndjes me qenë se është zonjë, ndjes atë Xhiu, një moment, po zonjë dhe nga Tirana. Po, zonjë nga Tirana, Elira Qifalia. Atëherë, sot pata një lajm në dorë ku bënte fjalë për një raport të vetë organizatës Kombeve të Bashkuara mbi korrupsionin, mbi abuzimet seksuale në Kosovë, kryesisht. Dhe UNMIK-u realisht, domethënë, ishte vënë me një pull të kuqe të madhe, pasi kishte shumë raste, të cilat kryesisht flitej për abuzimet seksuale të personelit të UNMIK-ut ndaj kosovarëve. Dhe kjo ka bërë që ndër këto 6 vite që UNMIK-u ka qenë këtu, që njerëzit të humbasin besimin. Faleminderit, faleminderit. Unë desha me pyet ose Albini e mbron Rambujen ose në nënshkrimin e që prej kohësh e mbron se idenë se nuk është dashur në nënshkru Rambujen. Në parim Albini ka drejt, po esencialisht nuk ka drejt. Për arsye se cila ka qenë zgjidhja jon tjetër. Let ma sqaron. Albini, po
po flet sikur na ti kishëm 200.000 ose 300.000 ushtar, një armat të tanë ku do t'i këndërvijej Serbis, dhe një model të një shteti cili për shembull i ka 20-30 milion banor. Letëm të tregon, cili ka qenë modeli tjetër përveç ose njëra tjetër e sjelljes së delegacionit shqiptar, për arsye se ata nuk e kanë nënshkruar, ata kanë qenë detyruar. Por jo, lutem, ju jeni pa mikrofon dhe nuk mund të jeni pa mikrofon dhe nuk ndikoni në debat. Letë, Albini plus është gjithashtu e ka një orin, po kthejmë rambëjes, këtë se aty po nis fili i problemeve dhe ajo që quhet reagimi Albinit në gjitha, në gjithë procesin post rambëje. Albini ka qenë shumë informuar se çfarë ka qenë ushtria shtrimtare të Kosovës, letë bëhet i sinqert. Ka qenë në gjendje të bëjë diçka më shumë se sa që ka bërë? Një. Dy, ka qenë në gjendje me zhvillu luftën me tutje? Edhe, a ka pas klasë politike e cila ka qenë e gatshme të mos në nënshkruaj që ka t'i ofrojë? Këtu, kur mi apë shto përgjigje, atër unë e kam qartë për vendimin. Parimisht pajtohem, esencialisht nuk ke drejtë. Dallimi fundamental me disnesh është se unë kam besuar në luftën shërimtare. Kjo është dallimi. Unë kur jam inkuadruar në zyrën e përfaqësuesit politik, unë kam besuar në atë luftë. Edhe kjo e bën luftën shërimtare. Negociatat fillojnë prej realitetit. Lufta shërimtare fillon prej idealit. Atë nuk mund ta gjesh në përvojë. Dhe është e vërtetë që Serbia ka qenë shumë e fortë ushtarakisht. Mirë, por populli nuk çlirohet, pse bëhet më i fuqishëm ushtarakisht? Për shkak se bën okupimin të Palestinës. Nuk është çliruar Algjeria prej Francës, për shkak se është bërë më e fortë se Franca ushtarakisht. Po për shkak se Franca nuk ka pasur hesap që ta mbajë të okupuar më Algjerinë. Është e vërtetë se do të kalonin nëpër disa furtuna të tjera, mirë po do ta zgjidhnin problemin një herë për gjithmonë. A do e kishim Kosovën e plotë se po kthehem te Rambuje. A mendon që Kosova ti po thuaj që nuk do ta bënim okupimin te pa Levardish. Për pa Levardish, apo? Po. Çe ta zëm që Serbia i kishë hyrë gjysmës e Kosovës. Tash i ka hyrë gjysmës Kosovës. Tash e ka 25% të territorit. Tash e ka 25% të territorit me tendenca që ta marr afër gjysmën e territorit. Pikrisht tash jena në situatë. Do shohim mbas 6 muajve jemi në atë situatë, po për kjo është debat për pjesën tjetër të negociatave. Po. Atëherë do doja pak publicitet për të rikthyer përsëri në pjesën e dytë të debatit dhe për të folur për të hënën. Unë gurmoj të flasim për atë që pritet të ndodhim. Ju lutem publicitet nga regjia dhe rikthehemi përsëri në të studiot improvisuar në Hotel Grand të Shqip në Top Channel.